Klima e freskët, ushqimi, qetësia dhe çmimet e arsyeshme e bëjnë Pogradecin një destinacion të preferuar të një numri të madh turistësh. Megjithatë, këtë vit turizmi ka qenë një sukses më vete. Qyteti liçenor ka qenë plotësisht i rezervuar për festat e fundvitit, por jo vetëm. Drejtori i turizmit, Ledian Zeqollari, u shpreh se ky vit ka qenë i suksesshëm dhe qyteti turistik ka qenë i frekuentuar nga turistët në çdo stin. Sipas të dhënave, prenotime sidomos në festat e fundvitit kanë qenë të shumta dhe kjo mund të evidentohet edhe në aplikacionin Booking, ku nga data 25 deri në datën 31 dhjetor, pothuajse të gjitha njësitë akomoduese ka qenë të rezervuara. Ka patur mjaft turistë, sidomos edhe sezoni dimror, ka qenë mjaft i frekuentuar dhe dua të them që qyteti Pogradecit, pra bashkia Pogradec, por edhe rajoni ju lindor në përgjithësi, tashmë është një destinacion mjaft i preferuar për turizmin dimror. Duke krahasuar me vitin e kaluar, mund na bëni një krahasim si ka qenë ky vit, ka qenë më i mirë? Më i mirë me rreth 30% të turistëve, pra shtim rreth 30%, duke patur parasysh që ofrohen më tepër shërbime, është rritur cilësia e shërbimeve, sidomos në hotelet e njësitë akomoduese, dhe kjo bën atë që të ketë sa më shumë turistë. Zeqollari u shpreh se Pogradecin e pret edhe një vit më i suksesshëm, kjo dhe për faktin se në Pogradec këtë vit do të realizohet eventi Formula One Water në liçenin e Pogradecit. Unë mendoj që 2024 është viti i cili do të ketë shumë turistë, sepse lidhen edhe me disa aktivitete të mëdha që do zhvillohen, si janë aktivitete ndërkombëtare, siç është Formula 1 në liçen, e cila pritet të sjellë shumë turistë në qytetin e Pogradecit. E jani në Pogradec sepse ofrohet gjithçka. Pogradec si është qyteti që frekuentohet nga turistët në të katër stinët e vitit kalendarik.